Umetri Nur Islam, Degan Akumanov, Zotrin Biridon Ismaili. E ftoj në skem. Të doshëm këtë dhe zëbë motra, mjësafer të ndëruar nga Turqia, aktivist dhe antar të fërnë në të rinur Islam, e salamu alaikum dhe rahmetullahi dhe berakatu. Unë nuk do të zgjash më shumë se lashtu jemi vënuar, thjesht uroj që të kalojmë një natë të mirë dhe të këndshme, duke i dëgjuar fjalët e Allahut Xhaleshanuhu, ku thjesht do të citoj një ajet kuranor se ku Allah më drejtohet dhe thotë me të vërtet, me leximin ose me leximin e Kuranit, me përmendjen e Allahut qetësohen zemrat, uroj që sot, shpresoj që sot të qetësohen zemrat tona, të ringjallen ato dhe të jenë motiv që ne nesër të edhe më tepër të punojmë në këtë drejtim. Po ashtu i falenderoj edhe njëherë vëllezërit tonë nga Turqia që kanë ndarë ato kohë që të jenë në mesin tonë. Më shumë nuk do të zgjatem, selam aleikum wa rahmetullahi wa barakatuh. E falenderojme dhe Liridon Ismailin për fjallet të thëna në munges të kryetarit të forumit Nor Islam Dega Kumanov, fjallet i dham ati. Dhe të ndëruar të praneshëm, erdhëm në momentin vendimtar të kësaj mbrëmje me tre lexuesit e njohur nga Turqia. Bëhet fjallë lexuesi i parë i cili do të paraqitet para jush është nga Antaraja e Turqisë. Bëhet fjallë për lexuesin Mustafa Ozan Gynesh Dodo. Lexuesi i dytë, gjithashtu nga Turqia, gjithsesi nga Malatja e Turqisë, bëhet fjallë për vllahën ton Ahmet Tayar. I treti me radhë vjen nga qyteti i Samsunit të Turqisë, vllau jonë i nderuar Cihan Kodalë.